Film Rama. Çok iyi bra. Suyunu ben plastikten değilim. Hadi çeyle. Çeyle. Përshën detje të gjithë, mirë se vene. Si çdo dile tjetër edhe gjithë të dile të ardhshme, dërëna një dhe sësët. Qëkë nuk e di që pas ka po... Si, që asë problem, hadi po ullëmi. Okej. Qëka kima të jo, Robert? Qëka kima të jo? Tanë ditën loj durët, fshit durët me alkohol, dezinfektus, në plasë si syni. Në zvetë. Dezinfektus. E, se se janë njësë emisionit pa tha ma temperaturën me kajtë nanën. Ta shkëm janë njësë dhone me haru për qëka jo mardhë. 4-8-3, profi. Se ja kanë markete. Juve s'pjo mati si ju pindriqimit edhe të bo muzik në zeheni vetë, kështu që veç në ndërprejnë emisionin, s'pjo mati heqë. Qka kime këta asë jo, për gjë heqë, sot e prejka pa hiri synin se të ankohon me dezinfektus. Po e sholas më zdel që kjo farë vaksine heqë më zdel. Se më s'me dojnë. Desat në hargjon, desat në hargjon që të fa dezinfektusat, nësa këm le. Mos ka dezinfektus. E qështë e përdojnë me thonë, mos me kryu virusin ma shpejt, po mi hargju mos ka dezinfektus. Po jo që më ta ma qorë, po gjashtu, desat hargjohen që ato, mos më zdel vakcina, ka vakt. Mos haron e nonën në pejgjakuve, se këmë dëshkeme. Nuk për dëshkeme. Qfar andre. Qfar andre. Po, ma mirë, mos më ta kalzu e që, 2022, një far virus i borkët. O, këtë buta me pampersa, tu idhë rrugve, tash... Ku me morë mu këthi 2020-a. Marëshë më rëgjinja, marëshë në gjinja me pampirësa, me sene, me tërqajtë të bollë, e e mirë. Qërë që apë thamë? A thuajë në qëllë për këto ambasada, se dojësha ma apliku për një vizë, diqka të ne ma bënë një desa të qëllë, një ziqka. A jeshë, a do me shku në barnatore në ambasadë? Qëshë në barnatore në ambasadë, në ambasadë, tash. Po, a dënej plaku që ju shku në bërnatore, më falë, ti, vojz, a keni diçka për me dollë jashtë? A ju i thot, ojgjë, pak manaj që është ambasada, këtu je hinë bërnatore. Po, Nigja, nuk për mund më dhije. Dullë në e të sene. Kështu që ti shko në ambasada, po se besaj që ta shimë që... Jo, për njështë në adhë në...